Nxënësit e shkollës Ali Feto në fshatin fitore të bashkisë dhe Devollit kanë vizituar sot ambientet e rëtë të Shëkorçës për të njohur me punën e përditshme që zhvillohet në këtë institucion mediatik më të madhi në rajon për përcjelljen e lajmeve më të fundit nga e gjithë qarku i Korçës, larmishmërinë e emisioneve që përgatiten dhe transmetohen çdo ditë i javës, hapësirës që i kushtohet voglushve dhe të rinjve e të tjerë. Ata janë dalur tek të gjitha studiot e montazhit dhe transmetimit, si edhe tek ambientet e tjera të punës, ndërkohë që shprehen kënaqësinë që janë mirëpritur për të bërë këtë vizitë, e cila u mbështet nga stafi drejtues i RTS Korçës. Ne në kuadrin e këtyre veprimtarive dhe projekteve kishim një projekt për të vizituar disa qendra në qytetin e Korçës, siç është Muzeu Kombëtar i Arsimit, pazari i ri, dhe disa objekte tjera social-kulturore. Midis tyre kishim në plan edhe për të njohur me veprimtarinë dhe mënyrën e funksionimit të institucionit të radio-televizionit shqiptar Korça. Ju falenderojme që na pritët dhe që i informua nxënësit me punën tuaj të përditshme. Jemi nxënës të shkollës Ali Feto Fitore, zhvidojmë lëndën e arteve dhe kemi erdhur për të njohur dhe për të mësuar disa gjëra rreth ambienteve të rëtë të Shëkorçës. Ju falenderojmë që na pritët. Dëshirojmë që të zhvillonim këtu lëndën tonë, sepse edhe kërkojmë që të dimë se si zhvillohet se harti në RTVSH. I falenderojmë të gjithë punonjësit e RTVSH Korçës për mikpritjen që na ofruan. Tashmë me teknologjinë e re të rrësish digjitale, të gjithë kanë mundësi që nëpërmjet shkarkimit të aplikacionit të RTSH tani të ndjekin live gjithçka që RTSH Korça transmeton.